Problemi I varrezave publike ka qenë një shqetësim I kahershëm në qytetin e Durrësit. Veç problemit të mungesës së hapësirave, ato përballeshin dhe me mungesën e vëmendjes për mbajtjen pastër dhe të rregullt të mjediseve. Por pa kohë më parë, bashkia bëri thirrje që të hiqeshin hapësirat e zëna me qëllim që t'i hapej rruga nisjes së punës për sistemimin e tyre. Sot bashkia e Durrësit me anë të një postimi në faqen zyrtare në Facebook ka bërë me dije se ka përfunduar sistemimi me pastrimin e mbeturinave, riparimet dhe do të vijohet që të punohet në mënyrë permanente. Kemi përfunduar sistemimin dhe riparimet e varrezave. Punuam në mënyrë intensive për pastrimin total nga mbeturinat. Janë rihapur shkallaret si dhe janë asfaltuar rrugicat. I gjithë territori është sistemuar duke krijuar një mjedis të pastër e të rregullt. Tashmë vijon puna me mirëmbajtje normale dhe të përditshme të këtyre varrezave, shkruan kryetarja e bashkisë në detyrë, Emiriana Sako.